Për të diskutuar sa i përket kësaj ngjarje të ditës së sotme, me mua në studio është kolegu Elton Qyno. Elton, përshëndes, faleminderit që jeni në studio. Për të analizuar së bashku sa i përket operacionit pra me 80 persona deri tani të arrestuar në Shqipëri, Itali, Spanjë dhe Malin e Zi. Si ka nisur operacioni për të nisur fillimisht bisedën? Në fakt është një operacion i cili ka nisur qysh prej vitit 2015. Faktikisht është kapur fillimisht një sasi e konsiderushme ashashe diku te 300 apo 400 kg ashashe dhe më pas ka vijuar me episodet të tjera të cilat janë regjistruar si të kapura në qytetet italiane, kryesisht në zonën që monitorohet në jurisdikcionin e prokurisë së Barit. Duke qenë se ka pasur një fluks të madh personash të arrestuar për edhe një sasi të konsiderushme hashashe të sekuestruar, pa dyshim që policia italiane ka kërkuar dhe ndihmën e prokurisë krimeve të rënda në atë periudhë me qëllim për të bashkërënduar dhe për të vënë një ur informacioni për sa i përket bashkëpunimit të tyre me qëllim, si të thush, identifikimin e personave që kryenin kultivimin, transportimin në drejtim të Italisë dhe më pas shpërndarjen në zonat e ndryshme italiane, por deri dhe në Gjermani. Ka të dhënë të sakta nga prokuroria italiane që ky grup nuk e se furnizonte vetëm territorin apo qytetet e ndryshme të Italisë me hashash, por furnizonte edhe zonat e ndryshme të Zvicrës, por edhe të Gjermanisë. Pra flasim për vendet të tjera në Europë dhe kishte një linjë të sigur dhe një strukturë solide për sa i përket mënyrës organizimi dhe funksionimin në teren të këti grupi. Nuk bëhet fjalë që grupi funksionon të vetëm në qytetin e Vlorës, grupi funksionon të në qytetin e Durësit, funksionon të në qytetin e Lezhës, funksionon të në qytetin e... Pra ishin të implikuar persona nga qyteti Dibrës, dhe që pa dyshim, pra ndaj dhe sot ata të reguan që kemi goditur kapët 4 grupe njëherësh, duke i eliminuar pjesën më të madhe dhe dërmuset e personave që janë implikuar në këtë ngjarje. Pra zëna filla ka qenë qysh për vitit 2015. Pse 2015, sepse dhe në këtë kohë, ky grup ka filluar që të marrë një dinamizëm të plot për sa i përket dërgimit të sasive të mëdha të drogës në drejtim të Italisë. Në këtë periudhë ka qenë ministri i brendshëm zoti Sajmir Tahiri, pandaj dhe sot policia dhe prokuroria e posaçme ka konkluduar në goditjen e dy personave shumë të afërt të zotit Tahiri, siç ishin dy trupojat e tij, dhe që pa dyshim kjo ngre hije dyshimi, pavarësisht se nuk kemi një indicie të mëtejshme të prokurorisë për të finalizuar një arrestim apo qoftë edhe një mas më të butë për zotin Tahiri, por që në fakt të krijon bindjen e arsyeshme se edhe ai mund të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Pavarësisht se Tahiri ka një proces të hapur në një çështje tjetër, procesi Habilaj, që tashmë të gjithë e njohin dhe që po zhvillohet në gjykatën e lartë momentalisht, por pavarësisht ky episod mund të sjellë dhe siparin e hapjes së një dosje të dytë për të. Flas kështu sepse duke marrë shkasë edhe nga implikimi i ish zëvendës drejtorit të policisë kriminale në qarkun e Vlorës, Ilirian Billa, i cili momentalisht drejton të sektorin e trafiqeve të palishme të narkotikve në policinë e shtetit, që ishte një riu kryq që kontrollon të gjithë operacionet policore dhe goditjen e personave që janë të implikuar në trafikun e drogës, pa dyshim që të bënd të mendosh që gjithçka ka qenë një linjë solide përsa i përket funksionimit të këtyre grupeve dhe përsa i përket dominimit të grupeve kriminale përsa i në raport me marrjen e informacionit në zyrat e shtetit. Duhet të them diçka që askush se ka përmendur në këtë raportime të ditëve të sotme, pasi ditën e hënë, pra këtë të hënë, pritet që 10 persona që janë arrestuar në vitin 2018 dhe që prokuroria e posaçme SPAK sot i përmendte si 10 persona të arrestuar kohë më përpara, pritet se që ditën e hënë të vendose nga gjykata apelit të posaçëm dënimi ose jo i tyre. Pra këta 10 persona, me në krye Ilirian Zaimi ose Edu Shkollari nga qyteti i Vlorës, një biznesmen, pa dyshim që kanë marrë dënime në shkallën e parë, pa tjetër në këtë çështje është edhe vllai një deputetit, ish deputetit Partisë Socialiste, më konkretisht vllai i deputetit Arben Ndoka në qytetin e Lezhës, si i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike pikërisht në këtë dosje, pra po flas gjithmonë të rastet kur SPAK-u sot përmendi 10 personat e parë të arrestuar, sepse në total kemi 38 persona
që janë arrestuar, 28 flasin vetëm ditën e sotme për tu sqaruar edhe për parë 20 ditën e sotme, prandaj edhe del shifra 38. Ndërkohë që ditën e hënë, këtë të hënë, pritej që gjykata apelit të jap vendimin për 10 personat e parë të arrestuar, mes personave të parë siç e përmenda ishte është Ilirian Zaimi, alias Duçkollari, vllai i Arbendogës, por edhe efektivi policisë që u hodh nga kati i dytë i banesës së tij në qytetin e Fierit apo të Tiranës, në Mosgaboj, dhe thuaj u kembën që ishte zoti Festim Lelaj. Pra, edhe ky person është i pandehur. Dhe është një proces gjyqësor i cili pavarësisht se ka marrë dënime në shkallën e parë, pritet që ditën e hënë disa nga personat të pandehur në këtë çështje mund të merrnin pafajësi. Dhe kjo ishte bomba që ka prishur çdo plan, qoftë edhe të gjykatës, po qoftë edhe të prokurorëve, po qoftë edhe të pandehurve. Nuk do të jepet. Pasi nuk dihet nëse do t'i jepet apo jo, sepse situata është tashmë ka dalë jashtë kontrollit për sa i përket ndërhyrjes dhe finalizimit të dosjes numër 2 apo se kjo është dosja në fakt numër 3 që kanë bërë këta. Edhe është një çështje që pavarësisht se ka marrë spunton qysh për vitin 2015, jemi në vitin 2021, e cila vazhdon edhe vazhdon si tush të lindë çështje të tjera me qëllim dhe të dërgojë përpara drejtësisë persona të cilët janë implikuar në këtë trafik lëndës narkotike. Po çfarë ka ndodhur? Si u zgjerua kaq gama e personave të arrestuar dhe pse gjithmonë policia dhe prokuroria e mbajnë këtë çështje? Do të vijë pasi gjithmonë këtë çështje të hapur sepse kemi 4 persona që janë bashkëpunëtorë të drejtësisë dhe të cilët janë arrestuar në qytetin italian. Nga këta 4 unë kam mësuar që 2 janë Aurel Lazaj nga qyteti i Vlorës dhe Jurdi Bedinaj, po nga qyteti i Vlorës, të cilët kanë fituar statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe kanë treguar atë çfarë dinin për sa i përket organizimit dhe funksionit të këtij grupi kriminal. Jo vetëm në Itali, por edhe në Shqipëri. Kanë treguar lidhjet e tyre që kanë me policinë, me doganjerë, me gjyqtar, me efektiv të reparteve ushtarake në qytetin e Vlorës, pasi mjafton të kesh 2 apo 3 efektiv të repartit ushtarak në ishullin e Sazanit, ti monitoron jo vetëm gjirin e Vlorës, po monitoron komplet kanalin e Otrantos, ku kontrolon si thush lundrimin e skafeve dhe anijeve të guardia di financës që monitorojnë skafet që vinë nga gadishulli i Sazanit, por edhe nga gryderdhja e lumit Seman apo dhe Vjos. Dhe pa dyshim, këto lidhje ka ishte forta të këti grupi kriminal, në administratën qytetërore, në administratën e instancave që kryen hetimin e krimit organizuar në Shqipëri, pa dyshim që e kanë sjellë situatën që dhe italianët i futen seriozisht dhe të kërkojnë bashkëpunim të posaçëm me policinë dhe prokurorinë shqiptare. Është e habitshme se si persona si Ilirian Balla, që ka qenë atë periudhë zëndës drejtor i policisë qarkut Vlorë, ka vijuar të ngrihet në detyrë, dhe të mbahet në punë duke i lënë mundësi dhe akses në sistemin informativ të policisë për këta persona. Tash nuk bëhet, nuk dihet me saktësi nëse ky ka vazhduar akoma të bashkëpunojë me këta individ apo bashkëpunimi i tij është ndërprerë qysh prej periudhës 2016-2017 kur ai ka lënë detyrën e zëvendës drejtorit dhe më pas ka marrë një detyrë tjetër duke vijuar punën e tij. Por që në fakt emri i tij ka dalë nga bashkëpunëtorët e drejtësisë që kanë treguar, emri i prokurorit Maksim Sota ka dalë në dëshminë e këtyre bashkëpunëtorëve të drejtësisë dhe nuk janë vetëm ta dy emra që ata kanë përmendur, por kanë përmendur siç e thash, emra gjyqtarës, emra prokurorës të tjerë, emra efektivës të tjerë të policisë, siç ishte emri i Festim Lelaj që ata e kanë treguar, sigurisht që kanë treguar edhe 2 emrat e bodyguardëve të zotit Sajmir Tahiri, kanë treguar komandant të ushtrisë shqiptare që monitorojnë flotën detare pikërisht në qendrën ndërkombëtare të monitorimit detar në qytetin e Durrësit, por edhe në zonën e Sazanit që u përmenda pak më përpara dhe janë emrat të cilët ja i kanë treguar dhe kanë treguar gishtin jo vetëm në Itali, por kanë treguar gishtin edhe në gjykatën e krimeve të rënda. Të mos harojmë që Aurel Lazaj 2 vite më përpara ka qenë në Shqipëri dhe ka marr pjesë në një proces gjyqësor për cilët e përmenda pak më përpara ku janë marrë të pandehur 10 personat e parë të kësaj çështje penale dhe ka treguar të gjithë dinamikën, të kanë treguar të gjithë sferën e veprimit të këtyre individëve. Dhe pikërisht dëshmia e tyre në shkallë të parë është marrë mirëqen
dhe ka çuar në rezultatin konkret duke dënuar të 10 persona. Ndërkohë që ditën e hënë, siç e përmenda, është vendimi përfundimtar nëse do të dënohen ose jo. Dhe pikërisht nga pendimi i katër bashkëpunëtorëve të drejtësisë, pra edhe SPAK në deklaratë bëhet e ditur se shpesh ata janë pronar dhe organizator të lëndëve narkotike, flasim për një prokuror atë që ju përmendët, drejtues policie dhe dy ish shoqëruesit e ministrit Sajmir Tahiri. Nga ana tjetër, sot në konferencë u bëhet ditur se ky hetim pra do të vijojë. Duket se është më i gjerë se sa shihet si operacion, dhe pse ndoshta i finalizuar i suksesshëm me 28 persona të arrestuar, janë sekuestruar edhe dy armë zjarri, edhe vetë drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu e pranoi. Tani ne po flasim për persona që kanë një kontingjent kriminal, dhe padyshim që nëse do të ish në banesat e tyre, mua më vjen çudi që kur janë kontrolluar gati 40 banesa dhe magazina, mua më vjen çudi që janë kapur vetëm dy armë, sepse këta persona nuk mundet që të jetojnë në një banesë edhe të mos kishin informacion, mos mbajnë një armë pa leje për shkak të situatës që ndodhet krimi në këtë vend, por edhe për shkak të edhe të problemeve dhe konflikteve që kanë ata me njëri tjetrin. Dhe padyshim që fakti që fakti që janë kapur vetëm dy armë, mua më bën të dyshoj që personat kanë pasur informacion se diçka e tillë, pra një operacion e tillë mund të ndodhte së shpejti dhe mund të arrestoheshin. Flas kështu sepse nuk mundet që këta individ dhe në gjithë 40 objekte të kontrolluara nga policia dhe prokuroria të gjenden vetëm dy armë, ku vetëm njëra është në gjendje teknike luftarake, ndërsa njëra ishte një armë sportive. Dhe kjo më bën të dyshoj që gjithçka është pastruar dhe asnjë cent i paligjshëm tjetër nuk është arritur. Se mendon se mund të ketë ndodhur një gjë e tillë, mbas nga 10 persona të arrestuar më herët një operacion i nisur. Është një çështje që jemi në procedimin e tretë të lindurishtazi dhe mund pas 2 vjetës apo pas 1 vitit mund të mblidhemi sërish në këtë studio dhe të diskutojmë procedimin e katërt, sepse kemi katër pandehur që katër bashkëpunëtorë të drejtësisë, të cilët kanë qenë korrier të këtij grupi kriminal, të cilët e kanë treguar me pikë edhe me presje të gjithë rolin e personave. Madje thash edhe pak më përpara që njëri prej tyre, Aurel Lazaj, ka ardhur dhe ka treguar të gjithë dinamikën e veprimit të këtij grupi kriminal në gjykatën e shkallës së parë të krimeve të rënda. Dhe padyshim, duke qenë se ka ardhur bashkëpunëtori, të gjithë ta që kanë qenë jashtë e kanë mësuar dhe kanë marrë vesh se çfarë ka treguar ai dhe çfarë situate të pa precedent dhe probleme i ka krijuar ky person. Dhe në këto kushte të gjithë këta kanë menduar dhe vazhdojnë që të mendojnë deri në momentin kur diçka, nëse nuk është mbyllur plotësisht, ajo vijon të jetë e hapur. Dhe nëse vijon të jetë e hapur, pa dyshim që të gjithë i marrën masat që të mos e rëndojnë pozicionin e tyre me akuzat tjera si armbatje pa lejë, mbatje apo prodhim të lëndëve narkotike, po qoftë edhe me sende të tjera të paligjshme që përbëjnë vepër penale. Dhe padyshim, duke qenë në dijeni të gjithë kësaj situate, të gjithë banesat, magazinat që kanë qenë në fokus të kontrollit të policisë, janë pastruar duke bërë që policia të shkojë dhe t'i kapi këta fizikisht, po jo t'i gjej sende të paligjshme. Për te pasurisë paligjshme që s'ke ku e çon dhe s'ke ku e fshe, sepse është një gjë që prandaj quhet e paligjshme dhe nuk mund ta tjetërsosh. Megjithatë edhe për pasuritë e paligjshme do të vijojë operacioni, u bë e ditur dhe në konferencën. Ajo, hetimi pasuror është një hetim paralel që kryhet me hetimin penal, që do të thotë, nëse këta persona procedohen për një ose dy akuzat, të cilat janë subjekt i ligjit antimafia, pa dyshim që hapet edhe një hetim paralel, si që është verifikimi pasurisë dhe konfiskimi tyre. Sigurisht që është një hetim mjaft i ndërlikuar për sa i përket në raport me hetimin penal, pasi ti do të merresh me prova, ndërsa ti do të merresh me akte ekspertimi kontabël për t'i bërë një bilancë të ardhurave dhe shpenzimeve këtij subjekti, prandaj them që është i ndërlikuar, por që gjithmonë duke qenë se jemi një shoqëri informale, padyshim që edhe vetë personat e pandehur apo të dyshuar sigurisht që ngren lloje soj alibi vetëm me vetëm për të bindur gjykatën që pasuria e tyre është e ligjshme dhe jo e paligjshme, pavarësisht se ata janë marrë me një aktivitet kriminal siç është kultivimi dhe më pas trafikimi i lëndëve narkotike. Nga ana tjetër, ky mega operacion, le ta quajmë, apo qoftë edhe lufta kundër krimit të organizuar, çfarë impakti mund të sjellë tek qytetarët
për punën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion, si një nga institucionet më të reja të drejtësisë, shpeshherë është përmendur ndoshta edhe në të tjera ngjarje, qoftë kriminale apo krimi të organizuar. Dhe shumë e drejtë, por mund të them që deri në këtë moment SPAK-u po punon me dosjet e vjetra, me dosjet që i ka lënë mëma e saj prokuroria e krimeve të rënda që ka ekzistuar deri para 2 vjetësh. Dhe në fakt, të gjitha këto procedime janë procedime të marra nga kjo prokurori, të studiuara dhe më pas të analizuara dhe me autoritetet italiane dhe më pas të finalizuara. Ju e ndoqët konferencën për shtypë të dyja paleve dhe të dyja palet treguan një gentleman në rri në raport me njëra tjetërën, ku njëra sa kushdo që e merte fjallën, kush e kush të falenderon të njëra tjetërën, për shkak se edhe hetimi ka qenë një hetim dinamik dhe një hetim i shtrirë në kohë, qysh për vitit 2015. Dhe nuk është një hetim që është bërë për 6 muaj apo për 1 muaj, apo qofte dhe për 1 vit. Është një hetim i cili është studuar dhe analizuar me tabulatet telefonike, me thënjet të bashkëpunëtorëve drejtësisë edhe me shumë veprime të tjera. Por fakti që e bën të rëndësishëm këtë hetim dhe fakti që e bën skup arrestimin e këtyre individëve, pa dyshim që janë zyrtarët e implikuar në këtë ngjarje. Pa dyshim që është Ilirian Billa, që cili ka qenë njeriu që si pas bashkëpunëtorëve të drejtësisë ishte njeriu që i garantonte që mbyllte njerin sy dhe mbyllte njerin vesh, dhe mbyllte edhe gojën her pasere në mënyrë që të mos të regonte se kur do të nisishin këta individ me lënë narkotike nga rrugët e bardat të Karaburunit apo nga zonë e Sazanit, apo dhe qofte nga grupë derdja e lumit e vjosës dhe semanit, me që lim për të shkuar dhe të transportuar lëndë narkotike në Itali. Dhe pa dyshim që pozicioni këtyre individve në këtë raport me grupin kriminal e rëndon të për imazhin e shtetit dhe imazhin e policisë shtetit, sepse duke qenë se këta i kanë ditur që është për vitit 2015-2016, atërën pëse kanë vijuar që të imbajnë akoma në punë, që këta individ të implikuar në trafiku në lëndë narkotike, qoftë me dashja apo qoftë dashja, qoftë nga ana subjektive, qoftë nga ana objektive, ata kanë arritur që të shpërdorojnë detyrën duke e favorizuar të individ të përfshirë në kultivim dhe trafikim të lëndë narkotike. Atërën përjashtohet dënoje, ose mos e mbaj fare në punë që në mënyrë që ata të vijojnë të kenë akses në kanalet e informacionit policor, për edhe të kenë akses përsa i përket në fund të muaj të marrën gjithmonë rrogën. Për çfarë duhet ta mbaj me rrogën atë që qysh për vitin 2015-2016 deri në vitin 2021. Përsa kemi rastin tjetër të zotit prokuror Maksim Sota, i cili edhe pse është përmendur nga dëshmia e bashkëpunëtorit drejtësisë që unë besoj ai ka pasur informacion, jo vetëm Maksimi, por edhe personat e tjerë të implikuar, faktikisht deri në këtë moment ka të dhënë që ai të jetë ulur me njërin nga personat nga Vlora, më konkretisht shtetësin Ilirian Zaimi, në mos gaboj, Alias Duçkollari, dhe për shkak të se Ilirian Zaimi, një biznesmen në qytetin e Vlorës, ka patur një raport shoqërie dhe pune me njërin për personave të arrestuar dhe tashmë të bërë bashkëpunëtor drejtësie në Itali, ai ka treguar që njeriu që na ndihmonte apo që na suportonte për shkak të problemeve që ne kishim në polici, në prokurori, por edhe në gjykata, besoj se ka qenë prokurori Maksim Sota, por që gjithmonë kjo ngelet për të verifikuar nëse thënjet e tij janë të vërteta, ngelen për të verifikuar nëse çështja për të cilën ai referohet duhet verifikuar dhe gjyqtari, sepse duhet parë me në analizë më të hollë dhe më gjakftotë nëse prokurori ka shkelur ligjin. Po gjyqtari çfarë ka bërë, sepse veprimet e prokurorit kontrollohen totalisht sot. Pra duket një lloj zinxhiri që nga gjyqtari. Pra ti nëse ke arrestuar prokurorin, atëherë automatikisht duhet të arrestosh edhe gjyqtarin, sepse është një lloj zinxhiri që ti ke favorizuar X-in apo Y-in. Prandaj them që një punë pasuese, se jemi në një kuadër dhe një arrestim që nuk ishte parë qysh prej vitit 2018 apo 2020 arrestime kaq të egzageruara, se mua më duke egzageruar ku një çështje që sa fillova që të lexoj emrat, e mësova që ishin pikërisht një çështje e vjetër e cila her pas here ndahet e ndahet. Si dosja 339 që deri në këtë moment e ka vajtur në 5 procedime, pra është përshkallëzuar në 5 procedime, pavarësisht se është një dosje
me, me cila i ka lindur këto katër të tjera. Por nga ana tjetër, mendoni se e përmendët pak më herët që prokuroria e posaçme antikorrupsion është duke punuar me dosje të vjetra pra nga prokuroria e krimeve të rënda. Mendoni se kjo e rëndonte disi punën duke sjell këtë lloj për shkallëzimi të dosjeve ato që ju përmendët më herët. Sigurisht që to janë dosje të hapura dhe që nuk ka prokuror apo prokuror të posaçëm që t'i mbylli këto çështje, sepse ato janë dosje të cilat pavarësisht se janë hetuar nga një prokurori që tashmë konsiderohet si prokurori e vjetër dhe asgjësuar me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, faktikisht ato janë dosje dhe procedime të hapura për të cilat është kryer një vepër penal. Janë kryer vepra penale të cilat nuk mund t'i amnistosh, pasi janë vepra shumë të rënda që konsiderohen të rënda nga legjislacioni shqiptar, siç është trafikimi i narkotikëve në kuadër të grupit strukturuar kriminal, që minimalisht parashikon një dënim diku te 14 vite burg. Minimalja e minimaleve shkon diku te 12 vite burg për këto dy akuza nëse gjendet fajtor. Prandaj që duke qenë se është dhe situata më sensitive e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike dhe duke qenë se edhe vetë autoritetet italiane kanë kërkuar insistime të vazhdueshme bashkëpunimi me policinë shqiptare dhe prokurorinë shqiptare, pa dyshim që dhe prokuroria e posaçme SPAK, pavarësisht nga arkesës që mund të ketë me çështjet e tjera, nuk mundet i bëjë bisht këtyre çështjeve që dhe vetë organizmat e huaja kërkojnë informacion dhe kërkojnë që të shtrinë arrestimet në Shqipëri. Dhe nuk ka justifikim që gjithsesi ne kemi shumë punë me këto çështje tona dhe nuk mund të merremi me këtë çështje pavarësisht se kjo çështje është hetuar nga krimet e rënda dhe ne sot jemi prokurori posaçme SPAK. Nga ana tjetër, në komunikat sot u bë ditur edhe shpërndarja që ka nisur fillimisht nga Shqipëria drejt brigjeve të Puljes. Më konkretisht, a ka informacione ndoshta edhe policia apo prokuroria është e rezervuar në detaje, por si mendohet të bëre edhe shpërndarje më pas në Itali apo qoftë edhe në vende të tjera europiane. Tani kultivimi i ashashit në Shqipëri ka tre faza, që është faza e kultivimit në Fidan, nëse po ta shpjegojmë në mënyrë më të zgjeruar, faza e kultivimit më pas në parcela, tashmë ka hyrë në për banesat e barit që i themi ne, në për apartamentet, dhe faza e tharjes, të cilën më pas transportohet në drejtim të detit, afër Bregdetit, duke e çuar me gomone në drejtim të Italisë. Dhe pa dyshim, këto grupe kriminale, kaq të forta që veprojnë kryesisht në zonën bregdetare të Shqipërisë, dhe sigurisht që kanë lidhjet e tyre jo vetëm në polici, prokurori dhe gjykata, po qoftën edhe në dogana, apo edhe në policinë kufitare, po sigurisht që duke qenë se ata marrin një mall nga këtë dhe hedhin krahun tjetër të Bregdetit, pa dyshim që ata krijojnë kontrata marrëveshje edhe me autoritetet dhe me trafikantë italian. Dhe të mos harojmë që ashtu siç veprojnë në Shqipëri, ashtu veprojnë edhe me ata mbrigjeve në Itali. Sigurisht që në Itali kanë bazat e tyre, magazinat e grumbullimit të hashashit, kanë vendet ku ata konsiderojnë lënien e hashashit si një mall që nuk mund të preket nga askush, kanë rrojet e tyre dhe pa dyshim që pasi e marrin dhe e çojnë me gomonën në drejtim të Puljas apo në drejtim të brigjeve të Barit apo të Leçës, sigurisht që e magazinojnë në baza të sigurta, të cilat ruhen me rroje, qoftë shqiptar, qoftë italian. Dhe më pas pikërisht në këto depo magazinimi të hashashit, ato shpërndahen nëpër linja të ndryshme. 100 kile në drejtim të Sicilisë, 100 kile në drejtim të Italisë, 200 kile në drejtim të Gjermanisë dhe gjithçka operon në një treg ku vlera e hashashit është shumë herë më e madhe me vlerën e hashashit që është në Shqipëri. Nëse në periudhën 2015-2016 apo qoftë në 2017 kur janë kryer episodet e trafikut të lëndëve narkotike, sasia e drogës, 1 kg drog në Shqipëri ishte diku te 600 apo 700 euro, në Itali e kishte me 1700-1800 euro. Prandaj ishte një dyfishim i çmimit dhe ai dhe kushdo që merreshe me këtë aktivitet kriminal, synimin e kishte të mos e shiste në Shqipëri, se nuk kishte fitim, duhet të shiste në Itali dhe ta trafikonte me qëllim për të fituar akoma më shumë para. Dhe çfarë bënin? Fillonin dhe afronin me kontrata marrëveshje efektiv të policisë, të cilët edhe pse ishin shumë të lidhur me ministrin e brendshëm Sajmir Tahirin, nuk arrinin që të ndaheshin dot nga kjo nga ky fenomen, për shkak sepse i pëlqenin parat, i pëlqenin pasurimi i shpejt,
i pëlqente trafikimi lëndë narkotike dhe pa dyshim që kishin edhe një favorizim nga instancat shtetërore, kryesisht policisë shtetit me qëllim për trafikuar sasit dhe e drogës në drejtim të Italisë. Nga në tjetër shkurtimisht, para se ta përmbyllim bisedën së bashku, duke qenë ashtu si u tha edhe në komunikat që ky operacion pritet të vijojë, pra edhe hetimet vijojnë, do të thotë që ende është për të parë dhe nga ana e prokurorisë, në base është më e gjerë se sa duket si operacion. A mendoni se katër personat e penduar do të ndihmojnë në vijim, apo mund të ketë të tjera pista hetimi, për cilat sigurisht nuk ka detaje? Besoj që në kuadër të gjithë këtij operacioni, dhe pa dyshim që po ta vijë re edhe njoftimin e prokurorisë posaçme SPAK, e quanin marrëveshjen e bashkëpunimit me katër persona të penduar si një marrëveshje mjaft e arritur dhe mjaft e rrallë për sa i përket bashkëpunimit të ndonjëhershëm të prokurorisë shqiptare. Që në fakt prokuroria e krimit të rënda ka dhënë prova konkrete që ka bashkëpunuar me pendito, me njerëz të penduar, akoma dhe më të rëndësishëm se këta katër, të cilët kanë shkatëruar organizata kriminale që kanë vepruar në qytetin e Lushnjës, në qytetin e Durrësit, në qytetin e Elbasanit, por edhe në qytete të tjera, siç është në qytetin e Matit, dhe padyshim që nuk është rasti i parë për ta shitur si një çështje mjaft të suksesshme për shkak se janë penduar 4 persona. Që në fakt ata janë penduar në Itali. I kanë marrë besimin e prokurorëve italian dhe në pas italianët kanë dashur që ta ndajnë këtë informacion dhe të kanë dhënë një kopje të tij që fillonin dhe verifikonin. Ndërkohë që për sa i përket vazhdimit apo jo të operacionit, sigurisht që do të vazhdojë pasi ditën e hënë presin vendimin, siç ju thash, të dënimit ose jo të 10 personave që janë arrestuar dy vite më parë për këtë grup, dhe që padyshim pas ditës së hënë mund të kemi ose një vendim ose një shtyrje të seancës gjyqësore, por që javën e ardhshme do të kemi edhe verifikimin e kushteve të arrestimit të 28 personave, ku të gjithë ta personat do të japin deklaratat e tyre të mbrojtjes përpara gjyqtarës që ka vendosur caktimin e masave të sigurisë. Dhe më pas sigurisht do të kemi hetime të tjera për të verifikuar pozicionin e secilit prej tyre në këtë çështje. E qartë, Elton, falenderoj që ishe në studio për të analizuar së bashku. Faleminderit dhe juve.